Niveli lokal ka shkallën më të ulët të adresimit të rekomandimeve, duke adresuar vetëm 41% nga 483 rekomandime të pranuara në raportet e auditorit për vitin 2019. Komuna Ferizajt është ndër komunat që ka pranuar më së shumti rekomandime, por edhe me shkallën më të ulët të adresimit të këtyre rekomandimeve. Ferizaj ka zbatuar vetëm 30% nga 20 rekomandimet e pranuara në raportin e vitit 2019, nën mesatarin e zbatimit të rekomandimeve nga niveli lokal. Por, është komuna e vogël Lahanit e Elezit që është bërë shembull i zbatimit të rekomandimeve të auditorit. Ajo ka adresuar 71% të rekomandimeve që ka pranuar në raportin e auditorit për vitin 2019. Në vitin 2018 kemi pas 8 rekomandime, në vitin 2019 kemi pas 7 rekomandime, dhe në vitin 2020 kemi vetëm dy rekomandime. Që në qovë se shqyëm në bas të shifrave, kemi pas një ecëri pozitive, pra arsiu se numër rekomandime është zvëgluar. Nën kryetari komunës së Hanit e Elezit thotë se për se cilin rekomandim janë marë masa për tu adresuar. Një shembull është i vitit 2019, ku auditori në ka dhëmë vërejtje që nga tatimin pronë nuk janë identifikuar prona primare. Pasmores se këti rekomandimi, dhe drejtëria e financave, në bashkëpunim me zyrtarë për tatimin pronë, kanë azhëruar databazën e tatimin pronë, janë identifikuar pronat të cilat nuk është hjek banimi primar, janë identifikuar, janë dërgu me njësit financave dhe këtë problem është zgjedhë. Qajani për kallëzo.com ka treguar sfidat që kishte komuna për të adresuar rekomandimin e auditorit për dhënien e shfrytëzim të pronave publike. E kemi pas një rast ku auditori ne ka dhënë vërejtje si jepet prona publike në shfrytëzim. Realisht flasim, na komuna e Hanit e Elezit i kemi disa prona të cilat janë trashëguar që nga vitet 90-ta, do të thotë njerëz të shfrytëzim ose kanë dyqan pronë publike ose këto, por ata ne ka dhënë vërejtje se ju nuk keni një dokument ose një rregullore sipas cilës do të jepet kjo. Kështu që na komuna, pas rekomandimit të auditorit, jemi konsultu edhe me komuna tjera, në bazë të, e kemi pas një draft nga kolegjiumi i drejtorëve të urbanizmit, nga asociacioni i komunave, e kemi adaptuar atë rregullore për komunën e Hanit e Elezit, ka kalu gjitha procedurat në organet komunale, në kuvend, edhe në debat publik me qytetarë, kështu që ajo rregullore njëherit ka qenë edhe implementimi rekomandimit të auditorit. Ndër komunat që kishte pranuar numër të madh të rekomandimeve, në të kaluarën ishte edhe ajo e Pejës. Por, kjo komunë ndër vite ka arritur të ulë numrin e rekomandimeve. Jeton Abazaj, drejtori i financave në komunën e Pejës, ka treguar se cilin hap që komuna merr pas pranimit të rekomandimeve nga auditori. Në raport se këtë gjithdo kënd që kryetarit duhet të merë masa, bile kështu fillon së të la fjali e gjeturës, mirë po personat kompetent duhet të ndimojnë kryetarit edhe ekipës. Me qenë se formuot një ekip, atëherë kryetarit formon ekipën edhe komunikimi është e mirë dhe më thonë mes trajtorive për kasi që ka dhe gjetje. Kryesisht bje bara më shumë mi financat, mënyrë që si një lloj koordinatori që merret me këto gjetura. Ekipën zakonisht e formojmë prej 5 personave dhe më thonë kryesisht mundohemi, pa tjetër by default financat, po mundohemi që tjenë edhe fushat apo drejtorit ku ka më shumë ose gjeturat me specifike që janë që tjenë minimumi për sicilës dikaster edhe nga një person. Abazaj, që është edhe udhëheqës i Komitetit të Financave në Asociacionin e Komunave, thotë se të gjitha komunat kanë telashe me menaxhimin e kontratave. Sfidat më të mëdha të komunave, të cilat përsëriten në secilin komunë, kanë qenë edhe janë kryesisht menaxhimi i kontratave, mbetet sfidë, edhe me cilat komunat ballafaqohen, edhe nuk mundesh për 38 komunave që auditohen në Republikën e Kosovës, nuk mundesh më gjetë një raport të auditimit ku nuk ka gjetje të tillë në dobësi në menaxhimin e kontratave. Kjo fatkeqësisht na ka përcjellë edhe komunën e Pejës. Komunat vazhdimisht janë ankuar se disa prej rekomandimeve të auditorit janë për shkak të veprimeve të qeverisë. Në rastin e shkrimit të kontratës kolektive, komunës i bie bara në rastin kur mësimdhënësit po e dërgojnë gjykatë, të gjitha vendimet po ekzekutohen prej komunave të Republikës Kosovës, mirë po në rastin kur është marrë vendimin në shkrimit të marrëveshjes kolektive, nuk janë pyetur fare komunat. Nuk është ndarë buxhet për këtë punë, edhe neve çdo vit auditori na shkon gjetur se është ekzekutuar
vlera e ekzekutimeve të buxhetit dhënshëm nga përmbaruesit është kaq kaq mijë euro, ose në rastin konkret ka edhe me miliona euro që ekzekutohen prej komunave. Kjo gjetje është pa pikën e fajit komunave dhe kryetarëve të komunave. Në atë kohë ish ministri i arsimit ka marrë vendim se më nënshku një kontratë të tillë. Nuk është marrë aprovimi as për Ministrisë Financave se do të ketë buxhet për mbulimin e kësaj pjese, edhe komunat e psojnë me një gjetër më tepër me ekzekutim të dhunshëm, do më thonë, edhe kjo na kushton mjaft shumë edhe është rast konkret që pse ndodhë një gjetje e tjilë. A baza ju ka bërë thirrje kryetarëve të komunave që të bëjnë më shumë presion tek qeveria për t'i eliminuar rekomandimet që janë jashtë kompetencës së tyre?